Por si kanë qenë reagimet nga autoritetet kineze, unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment nga Kina gazetarin Edison Myrteza. Edison, përshëndes. Përshëndetje, Bruna. Edison, atëre, konkretisht, për cili ishte qëllimi i balonave kineze? Në fakt u deklaruan nga media amerikane apo edhe nga media perëndimore se në fakt balonat kineze duket se janë spiune apo mund të spiononin përse për këtë mjeteve apo zonave ushtarake amerikane. Por nga ana tjetër, zëdhënësi i ministrisë së brendshme në Kinë ka deklaruar se balona në fakt nuk kishte ndonjë qëllim absolutisht kryesor përse përket zbulimit apo spionimit siç u deklarua. Thjesht ka qenë një balon e cila është lëshuar për të shikuar apo për të kontrolluar përse përket momenteve në mënyrën e motit të kohës dhe gjithçka që ka të bëjë pikërisht me motin. Dhe në fakt balona nuk ka qenë se ka qenë e drejtuar pikërisht nga koha, nga ndonjë zonë speciale nga Kina apo me motor. Thjesht ka qenë një balon e cila ka qenë e drejtuar nga era dhe lëvizja e saj nuk ka shkuar pikërisht atje ku ishte menduar, por agjentët atmosferike kanë çuar pikërisht në territorin amerikan, gjë e cila pra, nuk është kontrolluar, le të themi që të qëndroi në territorin amerikan. Është lëvizur, është vendosur nga era. Sepse lind pyetja përse duhet të ishte në territorin amerikan balona kineze. Kjo është një pyetje në fakt që shtrohet shumë edhe nga mediat sociale kineze, e cila duket se në një farë mënyrë janë disi të pavarura nga media shtetërore kineze dhe mendoj që të gjithë thonë që përse balona nuk fluturoi pikërisht rus në Rusi, në Kanada, në Meksik apo diku tjetër, apo në Europë dhe pikërisht në Amerikë. Dhe sipas tyre u deklarua sipas zëdhënësit të ministrisë së brendshme, u deklaruar se balona nuk ka qenë e drejtuar pikërisht nga territori kinez me komanda apo me mjete të tjera dhe nuk ka qenë pikërisht me motor, ka qenë një balon e cila ka qenë me ajër, pra lëvizte nëpërmjet ajrit dhe duket se ka devijuar pikërisht nga vendi ku mendohej se do të shkonte që nga lëshimi në Kinë. Dhe duket se agjentët atmosferik e kanë çuar pranë territorit amerikan. Dhe në fakt nuk ka qenë absolutisht asgjë e rrezikshme sepse edhe vetë media amerikane ka deklaruar se lartësia që ka qenë mbi territorin amerikan ka qenë absolutisht e parrezikshme qoftë për aviacionin civil, për sigurinë e njerëzve dhe gjithçka tjetër. Pra thjesht për arsye meteorologjike duket se balona ka lëvizur në një drejtim që ka qenë i papërcaktuar. Pra agjentët atmosferik duket se janë shkaktari kryesor i lëvizjes së kësaj balone brenda territorit amerikan. Po, kjo gjë nuk e ka bindur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje sikur se ndoqim dhe nga materiali Edison, republikanët e kanë kritikuar Joe Biden se po tregohet shumë i butë me Kinën. Si ka qenë reagimet e autoriteteve aty, qeverisë kineze pas veprimit për ta shfryr balonën? E në fakt duke se qeveria kineze nuk është kënaqur me këtë veprim, përsa i përket shfryra apo shkatrimit të balonës kineze. Duke se Ministria e Brendshme apo edhe qeveria kineze ka reaguar ashpër në lidhje me këtë vendim, siç e thash që balona nuk ka patur absolutisht asnjë synim spionimi, sepse sipas tyre zbulimet apo spionimet me balona nuk janë të kësaj kohe, të kësaj teknologjie, duke që janë teknologji shumë e prapambetur, gati 50 vjeçare që nga lufta e dytë botërore. Ndërkohë që nëse Kina, sipas qeverisë kineze, do të kishte ide për spionimin ndaj territorit kinez, thjesht fare mirë mund të çonte zbulues të saj apo nëpërmjet hakera apo teknologjisë shumë të zhvilluar kineze mund të bënte pikërisht zbulimin e territoreve të ushtrisë kineze dhe nuk kishte nevojë për balona dhe pikërisht kontingjenti për sa i përket kësaj balone për zbulime meteorologjike, kjo ka qenë edhe arsye e tyre dhe veprimi për nga qeveria kineze nuk është pëlqyer, madje qeveria kineze nëpërmjet zëdhënësit të Ministrisë së Brendshme ka deklaruar se edhe Kina nëse do të marrë shbaja apo çdo vend tjetër një vendim të tillë për të lëshuar qoftë balona apo qoftë mjete ushtarake, avion apo gjithçka tjetër, duke hyrë ilegalisht në territorin kinez pa një paralajmërim, pa u identifikuar dhe pa bërë një kërkesë, do të qëllohet pa paralajmërim për çfarë do lloj arsye, nëse do të hyjë ilegalisht, qoftë nga shbaja, Kanadaja apo nga çdo lloj vendi tjetër, por sigurisht që përqendrimi më tepër ka qenë pikërisht ndaj Shteteve të Bashkuara, të cilët sipas qeverisë kineze duket se janë denoncuar ashpër për sa i përket lëvizjes së shumë të avionëve amerikan për sa i përket gjirit të Tajvanit dhe pikërisht Kinës kontinentale, ku kjo është një nga pikat kryesore tek sa u thaj që nëse balona jon ka patur pikërisht synime për kërkime meteorologjike, avionët e SBA-s gjithmonë janë shumë pranë brigjeve të Amerikës, brigjeve të Kinës, gjë të cilën ne nuk e kemi bërë kaq të madhe dhe nuk i kemi sulmuar apo ti kemi shkatuar këtë avion, edhe pse janë në brigjet e Kinës. Ndërkaq që sa është i madh rreziku për një përkeqësim të marrëdhënieve mes dy vendeve, të paktën është folur për diçka të tillë.
Si që thash që veprimi i bërë nga pala amerikane nuk i ka pëlqyer fare dhe reagimi ka qenë shumë i ashpër nga qeveria kineze dhe kjo duke se ka ment, dhe është deklaruar zyrtarisht që Amerika nuk dëshiron absolutisht që nëpërmjet një veprimi të tillë dhe në fakt është cilësuar si një goditje e një mushkonje nga një pallask sipas ministrisë së brendshme kineze për sa i përket shpërthimit të balonës, duket se qeveria amerikane nuk absolutisht nuk bën hapa të mëtejshme për zhvillimin e mëtejshëm të dy superfuqive, kësaj aziatike dhe asaj amerikane, por nëpërmjet vendimeve të tilla duket se e përshkallëzon. Kjo u pa pikërisht edhe nga e kam parë të arsyeshme Edison për një pala kineze për një shpjegim, për t'i dhënë një shpjegim autoriteteve amerikane. Deri tani nuk është menduar që t'jap një shpjegim, shpjegimi vetëm është ka qenë se pikërisht balona ka lëvizur nëpërmjet kushteve atmosferike dhe ka qenë pikërisht për kërkime meteorologjike. Asgjë tjetër nuk ka patur absolutisht asnjë rrezik. Madje është vënë në dieni edhe qeveria amerikane me këtë sepse ata kanë deklaruar vetë që balona nuk ka qenë një rrezik shmëri e tillë. Pra ky ka qenë deri në një farë mënyrë zyrtarisht shpjegimi i tyre. Nëse u t'japin një tepër më tepër një shpjegim sepse u tha që një tjetër balon kineze ndodhet në pikërisht në zonën e Amerikës së Jugut, të pak të kështu deklarohet, por ende nuk ka një pamje zyrtare, nuk di se ç'do të ndodhë më tepër, ndërkohë që kjo është pikërisht edhe përgjigje zyrtare nga Pekini për momentin. Kjo është një praktikë që ndodh në Kinë për lëshimin e balonave për çështje meteorologjike? Në fakt, Kina nuk është se lëshon balonët, paktën nga ato që unë kam parë këtu, sepse duhet që kohët e fundit Kina është shumë e zhvilluar teknologjikisht për sa i përket raketave, qoftë teknologjike, për sistemin 5G, për kërkime meteorologjike, dhe duket se balonat nuk është se janë parë, të paktën nuk është parë zyrtarisht, ose nuk është filmuar, nuk është transmetuar zyrtarisht një gjë e tillë që lëshimi balonave për balonave kineze për kushte atmosferike brenda territorit kinez, apo në pajisor, apo kudo tjetër të lëshohet. Kina lëshon vetëm raketa, madje para disa ditësh ka qenë edhe raketa e fundit pikërisht për lëshimin e për kontrole meteorologjike dhe duke se siç e thash që qeveria kineze ka thënë që nëse do të bënte spionime për balona apo të tjera, këto janë gjëra të një cilësi apo të një kohe shumë të hershme ku pikërisht teknologjia nuk ekzistonte, nuk ishte kompjuter, atë ishte e pamundur, atë ishte e vetmja mundësi spionimi apo edhe për zhvillime për kohën edhe motin e të tjerë. Edison, falenderoj shumë për lidhjen e drejtë për gjitha detajet që na përcolle. Faleminderit, miropafshim.